Force moral. Po, moral. Po, po, atëre, po, po, so, shkoj një sekund, po Jordan e pasaj... Shiko si është problemi, se nuk doja thyja shumë teknikalitet, sepse bëhet edhe një diskutim shumë vështirë për teleshikuesin, edhe pse domeni i ekspertëve kushtetues fatkeqësisht është zhero shumë dhe kanë hyrë shumë njerëz që janë, po jemi detyruar që ta kufizojmë pak. Keni edhe ju analist gjithëllok kushtetues? Po, ka shumë, me thënë drejtën, dhe i ka ra vlera fjalës konstitucionalizëm. Megjithatë, problemi është shumë i thjeshtë. Parimi bazë i një kushtetute është ai që quhet i funksionalitetit. Do të thotë, çdo lloj mënyre të kuptuarit të rregullave, nëse do të na çonte një bllokim mos funksionim, nuk është i pranueshëm. Është fakt që për të drejtës ose jo, pa dashur të paraqyej palët, ne jemi përpara momenti ku ne, paragrafi i 4 i një neni kushtetues sot nuk zbatohet. Pra sot që ne flasim, deri ku ti tekët Venecës për të dhënë vendimin, gjithmonë nëse varet se si do të dalë, s'është as vendim, opinionin, pra nuk do funksionoj. Atëherë kush mund të ishte një dalje nga Gërçi? Sigurisht interpretimi i atij neni është ekskluzivitet përsëri gjykatës kushtetuese. Por përderisa gjykata kushtetuese nuk vjet vetë në lëvizje dhe kjo duhet është parim kaq i rëndësishëm. Po. Unë mendoj që në kushtet kur kemi një konflikt kushtetues sot midis pakicës dhe shumicës, çështja mund të trajtohet dhe të zgjidhet në kuadrin e konfliktit kushtetues, që do të thotë përderisa komisioni mandatet miratoi raportet që i kryoj edhe iluzionin dhe partijës demokratike sikur çdo gjë u zgjidh, dhe kjo ishte edhe reflektimi që bëhet ju si media në përgjithësi po flas. Automatikisht mundet që kjo 10-ta që është, për mendimin tim mund ta bëj objekt kushtetues dhe tashmë gjykata kushtetuese ka një raport, se më përpara s'kishte as raport, s'kishte lënd. As vet kërkesa e 10-s nuk ishte për verifikimin e pajtueshmërisë. Ishte thjesht konflikt kompetencash. Prandaj edhe gjykata kushtetuese nuk u mor me zgjidhjen e thënë. Dhe për mendimin tim është e padiskutueshme që këtë vetëm gjykata kushtetuese jon kur ta zgjidh. Asnjë komision Venecia nuk e zgjidh. Dhe mendoj që mund të ishte një zgjidhje nëpërmjet një interpretimi, edhe çdo lloj interpretimi që bën gjykata kushtetuese, edhe ai zgjeruar, gjithmonë pa krijuar normë 3, po ajo është çështje tjetër që përsëri po kjo gjykatë do ta vlerësoj. Se askush nuk mund të thotë, ne mund të them një gjithë ditën nëpër studio që shikoj se ai ka tepruar, por nuk ka vlerë. Dhe në pajtim edhe me parimin e ndarjes pushteteve. Me të vërtet bëjnë politikë në kuptimin që marrin pjesë në ushtrimin e suverenitetit shtetëror, po janë të ndara. Gjykata kushtetuese është i vetmi organ. Nuk diskutohet. Vendimet e gjykatës kushtuese janë të detyrueshme. Çdo të thotë kjo, nëse një vendim gjyqësor, gjithë mendim që janë gabuar. Sigurisht këtë gabim. Çdo të thotë se një vendim gjyqësor që është gabim, atëherë s'ka më shtet ligjor si koncept. Se po ashtu t'i japim drejtë Sali Berishës që kundërshtoi vendimin gjykatës dhe brodhi lirë rrugëve. Kujdo, jo vetëm atij. Dhe po, thelbi është që për mendimin tim mundet që çështja të bëhet edhe një herë nëpërmjet vetëm një fjali të lutem. Mundet që kjo 10-ta ta paraqesë çështën përsëri në gjykatë kushtetuese, gjithmonë duke mos u kursyer si herë të tjera në formulime, se nganjëherë edhe ata i bën ca formulime me ca zgjedhje të çuditshme, të jemi sinqert. Mundet që edhe gjykata kushtetuese të jap drejtim. Edhe pse, sepse ajo miraton, nuk thot vendos, nuk është vendos në kuptimin mirë, thjesht çështja se s'bën duhet i kaloj. Po kur nuk i kalon, atëherë është konflikt kushtetues, dhe nëse gjykata kushtetuese e zgjidh kuadrin konflikti kushtetues, mund të jap edhe zgjidhje. Po, edhe meritave më. Po,